Kreshnik Spahiu shpërthen ndaj Berishës dhe ja thot në sy të vërtetën. Juristi dhe analisti i njohur politik Kreshnik Spahiu ka folur ndaj qëndrimeve të ish kryeministrit Sali Berisha ndër vite në karrierën politike, në raport me diplomatë dhe shtetet fuqishme demokratike dhe financiare. Spahiu e ka analizuar doktor Berishën në dimensionet të ndryshme politike me raportet që ka ndërtuar si pas mënyrës së tij për të qenë sa më jetë gjatë. Postimi plot i Kreshnik Spahiut. Berisha kundër Amerikës hiqet si sovran, por para Greqisë heq brekët. Kur ndërhyn qeveria amerikane, thot armisore, kur ndërhyn qeveria greke, thot miqësore. Ambasadorin amerikan e quan Lavire, ambasadorin grek e quan partner demokracie. Ambasadorin anglez e fyen diplomat orgjie. Belerin e Greqisë e bën kryetar bashkie, thot shpëtova Kosovën nga ndarja me Serbinë, por ndan detin dhe himarën me Greqinë.